Peter Handke, është autor poezish, esesh, dramash dhe skenarash kinematografik. Në vitin 2019 ai ka fituar çmimin Nobel për letërsi. Angthi për ti, para penaltis, është një nga tekstet më domethënëse të Peter Handkes, një thriller i tensionuar dhe anormal me një stil narrativ të jetë original. I pushuar bimas nga puna në kantier, ish për tiri i futbolit, Josef Bloch i quajtur, fillon të ende trupëve të Vienës. A i shko në trek, në kinema, në stadium dhe pas taj këko një hotel për të kaluar natën. Shisat e ti janë gjithnjën në përgjith, pra gjithë shka që e rrethon atë e shqetëson. A i kërkon një dëshpërim e njërive të cilin të flasë, i telefonon të njohurve, por asnjë nuk i përgjigje, pra a i nuk gjen askan. Këto mbledhje të tij vazhdojnë derisa takon një vajzë e cila pranon të kalojë një natë të tërë me të. Por pastaj, papritur, ai e vret atë, pra pa asnjë motiv të cilin mund ta shtynte drejt kësaj vrasjeje. Angthi që mbërthen pas vrasjes së kësaj vajze është i njëjtë me atë që ndjente kur, si portier, përgatiti të prisin një penalti që i vinte nga gjuajtës. Përpiqet atë të arratisë del kufirit duke ndjerë kështu i spionuar, gjahë për të tjerë, dyshues ndaj të gjithëve dhe në përpjekje për të parashikuar në vizjet e kundërshtarit. Pra, çdo kënd ai ishte si një armik të vetes së tij. Këtë roman të përkthyer nga Jonida Godole dhe sjell në duart tona nga shtëpia botuese Ditoria, do ta rekomandohet tek çdo person, sidomos tek fëmijët dhe adoleshentët, të cilët e kanë në duar këtë libër, sepse është me të vërtetë mbreskënës. Angthi i portierit para penaltisë është një klasik i vërtet modern që portretizon raskapitjen e një vrasësi në mënyrë që të kujton të huajin e Camus. Sipas Frankfurter Allgemeine Zeitung, ku një shkrimtar ditë tregoi me kashir, lexuesi nuk mundet vetë të besojë.